Përveç skandalit të zbuluar nga kontrolli i lartë i shtetit, që qeveria ka bërë 370 milion euro tender investimesh infrastrukturore dhe shërbimesh lokale elektorale, me fonde borxh të pamiratuar nga parlamentin buxhet, qeveria ka krijuar një borxh tjetër me blerje të fsheta. Bëhet fjalë për blerje energji elektrike nga 75 hece private në pronësi të 30 kompanive energjitike shqiptare, nga të cilat qeveria nëpërmjet Keshit dhe OSHE-s ka blerë 290 milion euro energji në vitet 2022-2023, por nuk po u paguan detyrimet. Premtimi për likuidimin ka qenë çdo 3 muaj pas blerjes e energjisë elektrike, por Kesh, OSHE dhe Ministria e Energjisë i kanë mashtruar, ndërsa pronarët e heceve kanë nisur procedurat ligjore për të kërkuar dhe marrë detyrimet. Sipas informacionit që pamfleti ka siguruar nga Ministria e Financave, qeveria nuk ka asnjë mundësi financiare për t'u paguar këtë borxh të blerjes së energjisë as në vitet 2024-2025, ndërkohë që heceve privat u kërkohet të vazhdojnë furnizimin e Kesh dhe OSHE-s. Ky lajm që ata kanë marrë konfidencialisht nga zyrtarë të Ministrisë së Financave, ka detyruar pronarët e heceve privat të drejtohen kryeministrit Edi Rama, por në vend të zgjidhjes për shlyerjen e detyrimeve indirekt, kanë marrë një kërcënim zyrtar të padëgjuar deri sot. Nëpërmjet entit rregullator të energjisë të drejtuar nga Petrit Ahmeti i aferës Çezdia, qeveria ka nisur kërcënimin kolektiv ndaj heceve me fillim procedurash për të hequr licencat e prodhimit të energjisë të gjithë atyre që do t'i kërkojnë borxhet qeverisë me procese gjyqësore. Për këtë kërcënim, Babloku ka filluar të përdor bordin e entit rregullator të energjisë, që është një çet e gatshme në shërbim të qeverisë, për të miratuar vjedhjet e energjisë, çmimet dhe për të bërë bllokime, heqje dhe një licencash sipas pazareve e urdhra të qeveritarëve. Më 18 dhjetor, enti rregullatori i energjisë elektrike ka publikuar 30 vendime për nisjen e procedurave të heqjes së licencave të 75 heceve privat, që janë pjesë e 30 kompanive prodhuese energjie, të cilat jo rastësisht janë ato që po i kërkojnë borxhet qeverisë. Ky skenar kërcënues ka filluar më 14 nëntor 2023, kur bordi i entit rregullator të energjisë me urdhër të Bablokut firmosi 30 vendimet në grup në një datë, por nuk i publikoi si mjet presioni që pronarët e HEC të mos kërkonin borxhet nga qeveria, të vazhdojnë të japin energji veresi Keshit dhe OSHE-s dhe të heshtin. Po sipas informacionit, Ministria e Energjisë, Kesh dhe OSHE i kanë marrë 290 milion euro fond nga buxheti i shtetit për blerjen e energjisë nga HEC-et private, por nuk u kanë shlyer e nuk dihet se ku kanë përfunduar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.